gjithë përfshirja është gjithmonë qelsi. Gjithmonë është qelsi. Pse? Pse njerëzit kur në djenjë pronsi, edhe përgjëtsia ju vjen si ma e madhe. Nuk mund është ti me kërku tjetrit përgjëtsi, po mos mi dhonë pronsi, heqë sepse atëherë në këto lloj kushte sot me demokratike shumë njerëz po gjejnë mënyra për me shkruajtë, me publiku çka po i intereson, pavarësisht se cili është standardi. Edhe tash kjo në një edhe po e rëgjon standardin. Do në tjetër edhe vetë pozicionimi si kur është i joni, ju të tjera që se dini është problemi juj, edhe kjo po e kryon një farloj ndarje të botës në ne dhe ju, e që sështë në leverdin e, e kombit shqiptar. Sot kombit shqiptar duhet me pa se si me u konsolidu gjithmonë e ma shumë, edhe përshka këtë faktorit global, se edhe globalizmi po vjen me sulme të veta ndaj kulturave të vogla, po edhe përshka këtë faktorit politik se dërë me që një mesaj të qartë që kjo është kultura shqiptare e këti globi, edhe kjo kultur shqiptare po dënë me vazhdu edhe me u shtërngu matutje, mu përforcu matutje. Nuk mund është me e, formulat e vjetra edhe me mencine vjetër me zgjidhas një për këtune problemeve na duhet një mendësi e re që ka përcen për te i ndarjes së botës në ne dhe ju.